është bërë interesant bota të ndërrua vezër. Unë jari ka dojmë disa gjera dokë në zbavice, atë janë shumë dhimshme. U bota bërë shumë interesant. Për gjdo sabat që ome dhe ka një budolaki. Levizja për me elan fejën vullnetarisht, fejën islame. Ku është pa fejtë? Qafira, pise ka leja, ka me krija, konser qafir, me familje, me kërkush se doj, a i ku ta shifë është trishton, nuk kur farftire s'ka, inzim, katran, na thot e na mledhë, kush dhe me lanë fejën e vullnetarisht. Kur ki pas fejti? Kur ki pas fejti? Këto, kjo qudi, vëzër, është shumë e qudiqme. Në gjdo sabat kena me pati shka, kësi gjera interesant. Allah në rujt nga budalë, ja Rabbel Alemin, dhe i rujt musliman për i të qmendurve. Qka dojnë këtë njerëzë, vëzër? Qka dojnë këtë njerëzë? Qka dojnë me mërije? Njerëzit pa kur farvlere. Vëzër, perandorit, me ketat krylatësin që ka e kandat, teranin që ka e kandat, madhështin që e lunjë, shtetet mloja, vëzër, unionet mloja. Allah i tutën me dalë që shtu me folë. Tutën me dalë, shumë e thanë, e kena qenë një organizatë, kush do me lanë fejë? Me në krije i ka e. A një pëso qafiraj, me në krije i ka. Dalin këta, këto e vëzër janë bërë modeli ma që sharak në dunja. Vetëm se na folë në Shqipë, thotë. Këtu janë bërë modeli ma që sharak. Allahu i zofë, ja Rabbel Alemin.